shkruan Jorgo Mandili. E vërteta rreth Gërdecit është e njohur dhe lebetitse, ndaj vendimi I para dy ditëve për ish-ministrin e Gërdecit ka shkaktuar ndez dhe shqetësim. Opinioni publik ka pritur me të drejtë që një njeri ordiner dhe krejtësisht të papërgjegjshëm si Fatmir Mediun të mos mundet më ta mbrojë as imuniteti I deputetit dhe as gjykatësit e korruptuar, sepse pikërisht prej veprimeve të tilla të drejtësisë si ky me Mediun e Gërdecit, ne kemi sot të plot fuqishëm me mendje të shkurtër, por me duar të gjata, të cilët janë të kudo ndodhur gjatë vendimarrjeve, thuajse në të gjitha fushat e jetës. Megjithse ka pasur dhe ende ka shumë të ngjashëm djathtas e majtas, para e prapa. Ky ish I dënuar me emër të ndryshuar, merret si shembull për të analizuar pasojat e tmerrshme që korrupsioni ka sjellë në shoqërinë shqiptare për 30 vitet e fundit. Ai është një model I korrupsionit ton shtetror, ADN-ja e të keqeson. Aktualisht metastazat e korrupsionit ton janë përhapur në tre nivele. Korrupsioni I madh I referohet keqpërdorimit të opozitës zyrtare nga niveli I lartë I pushtetit për përfitim të disave në dëm të shoqërisë, përfitimet që vijnë nga tenderet me prokurim publik, shitja e aseteve shtetërore, shfrytëzimi I burimeve natyrore dhe përfitimet nga kontratat publike. Nuk ka nevojë të zgjatem se për kompanitë e mëdha dhe korporatat, klientë qeverive që kalojnë sa majtas djathtas e anasjelltas si lavier sa pafërkim, faktet janë sheshit. Korrupsioni I vogël I referohet keqpërdorimit të përditshëm të opozitës zyrtare nga zyrtarët të nivelit të mesëm dhe të ulët të pushtetit në ndërveprimin e tyre me qytetarët të cilët në qasjen e tyre në shërbime publike sikurse shkolla, universitete, spitale, zyrat e administratës, policia dhe gjykata u kërkohet të paguajnë mito në këmbim të shërbimit. Por ka edhe një lloj korrupsioni që mund të quhet I ligjshëm, legal. Në këtë korrupsion të ligjshëm legal bëjnë pjesë privilegjet e ndryshme që kryetarët e ndryshëm, më së pari ata të partive e qeverive I krijojnë vetes e pastaj edhe disa të tjerëve, ministrave, zëvendës ministrave, deputetëve, sekretarëve, sekretareshave, drejtorëve, bordexhinjve e sa të tjerëve. Rrogat e tyre palejueshëm të larta, si të mos ishte Shqipëria e varfër siç është, pensionet e posaçme palejueshëm të larta të të gjithë këtyre zyrtarëve, ushtrimi I disa punëve njëkohësisht, pjesëmarrja në disa këshilla drejtues njëkohësisht, madje kryerja e punëve në disa prej tyre jo vetjakisht, por përmes asistentëve, sigurimi I titujve të ndryshëm në bazë të konfliktit të interesit, e shumë të tjera si këto. Mosvall janë më të zgjuar e më të mençur se pjesa tjetër këta. Mosvall kanë dhunti të veçanta hyjnore që të bëhen sheik brenda një kohe të shkurtër e të kryejnë krime të përbindshme. Jo, asnjë nga ato dhunti nuk disponojnë. Çelësi magjik I tyre është se ata kanë patur dhe kanë mbrojtjen e drejtësisë së korruptuar dhe të shtetit të kapur. Kjo situatë e rëndë gjeneron një ndjenjë të vazhdueshme zhgënjimi dhe dëshpërimi në popullat, të cilën po e përjetojmë çdo ditë. Varfëria thellohet, besimi tek autoritetet politike dhe institucionale dobësohet. Shpresa për një përmirësim të mëtejshëm të mirëqenies po zbehet, shpopullimi nuk ndalet. Ndërkaq të fortët përjetojnë luksokracinë e tyre të paligjshme, pasuri që drejtësia e re duhet ja rikthejë atyre që e kanë krijuar. Shumicës që punon e rropatet, por vitet mashtrohet, vritet në përkëmbet nga këta gangster të korrupsionit shtetror. Pasojat që do t'i përmendim më poshtë që përbëjnë dosje të gjalla të korrupsionit shtetror. Duhet të jenë prioriteti I hetimit nga SPAK dhe BKH, nëse kuptojnë rrezikshmërinë që paraqesin deri edhe tek ekzistenca jonë si shoqëri dhe si komb. Ja një dosje për drejtësinë e re, ajo e pronave që ka shkaktuar mira viktima. Nëse ajo nuk zgjidhet, perspektiva e zhvillimit dhe progresit të vendit mbetet e zymt. Asnjë mëshirë nuk duhet të ketë për gangsterët e pronave. E njëjta gjë është bërë edhe me arsimin. Barbari, si në atë parauniversitar, por sidomos në atë universitar. Nëse korrupsioni me pronat çon në ulje të investimeve të kapitaleve të mëdhenj dhe përpasoj në frenim të zhvillimit të vendit, korrupsioni në arsimin publik e privat, sidomos në universitete, është fatal për shtërimin e burimeve intelektuale të shoqërisë dhe për rrjedhoi edhe të atrofizimit të kësaj shoqërie. Arsyeja vetëm për të sunduar për jetë disa të mësuar tashmë me pushtetin dhe paranë lehtë. Një popull I paditur sundohet dhe skllavërohet lehtë. Prandaj edhe Shqipëria ka shtëruar nga burimet intelektuale, sepse asnjë strategji arsimore e saj nuk ju është përgjigjur në mënyrë adekuate ndryshimeve apo përshtatjes së shoqërisë për t'i transformuar individët standard, potencialisht kontingjent turmash të politikës, në individ të lirë krijues, qytetarë të dobishëm për shoqërinë dhe progresin e saj. Në këtë kontekst, korrupsioni në arsim duhet të merret nga drejtësia e re me seriozitetin më të madh, jo si një problem parash për të dënuar pedagoge e profesor, por si mekanizëm për të dekurajuar gangsterët akademik të rrezikshëm të shoqërisë. Ky duhet të ndëshkohet më rënd se në çdo lloj korrupsioni tjetër. U ndalëm në këto dy llojesh korrupsioni për faktin se ato lidhen me dy lloj investimesh financiare dhe intelektuale që janë ekzistenciale për vetë shoqërinë. Pa të ardhurë moralisht të justifikuara dhe pa intelekt, shoqëria shkon në dreq, në vdekje të ngadalshme.
Drejtësia e re duhet të punoj fort dhe për dit për të frenuar korruptimin e pronave dhe të dijes. Shqiptarve u ka ardhur në maj të hundës, tashmë e kanë shumë të vështirë të besojnë tek ndryshimi. Po a ka dritë në fund të këtij tuneli ferri të korrupsionit shtetror të kthyer në fatalitet për demokracinë tonë? Sigurisht që ka, nëse ekziston vullneti politik dhe barra e provës, veçanërisht për drejtësinë e re që nuk është kapur nga të fortët. Edhe vende të tjera e kanë kaluar këtë situatë. Ka shembuj nga ku duhet të mësojmë. Në Singapore, për shembull, I cili ka pasur një problem të madh me korrupsionin, në vend se prokurorët të provojnë fajësinë të korruptuarve, ata kanë bartur barrën e provës tek të akuzuarit. Këta të fundit duhet të provojnë se si e kanë fituar pasurinë e tyre në mënyrë të ligjshme, qoftë edhe jashtë Singaporit. Një praktikë e tillë do të mundsonte edhe tek ne. Hetime të shpejta dhe efikase për ata që u pasuruan shumë dhe shpejt. Politikanën punës apo biznesmen që nga persona të thjeshtë u bën milioner brenda natës, duhet ta dëshmojnë se si e krijuan këtë pasuri në një kohë kaq të shkurtër. Ka edhe provoja të tjera në disa vende, ku me ligj nëse zyrtarët fajsohen për rrushfet humbasin të drejtën e pensionit dhe të drejta të tjera speciale që u njeh ligji. Po presim dhe po shpresojmë te drejtësia e re. Lehtësojuani sadopak dhimbjet mira viktimave të kësaj katrahure. Xhelatët na sfidojnë për ditë. Është pikërisht momenti të jepet fund feudo-demokracisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.